Rikthehemi i dërguari i Francës për Ballkanin Perëndimor, René Trozas, ka thënë i pyetur për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës se Franca është sponsorizuese e marrëveshjes së fundit mes dy palëve, por se ato nuk po bëjnë shumë për zbatimin e kësaj marrëveshje. Marrëveshje e Brukselit e vitit kaluar, Kosova dhe Serbia nuk po bëjnë shumë për të normalizuar marrëdhëniet. Ajo që ne bëjmë thirrje është që të dyja palët të përmbahen nga çdo masë dëmshme e njanshme, por ai në forumin e sigurisë që u mbajtë në Beograd ka folur gjithashtu edhe për procesin e dialogut në ditët në vijim nën administratën e Donald Trump. Mirë, për zhvillimet më të fundit në Kosovë do të bashkëbisedoj me avokat Tom Gashi. Avokat, përshëndes, faleminderit. Shëndetje Ilir, faleminderit për mundësinë. Përpara se të futesha në transmetim, lexova dhe pash në fakt një publikim të kryeministrit Albin Kurti për sa i përket furnizimeve më të reja, armatimeve, duhet thënë, që do të shkojnë forcave të sigurisë së Kosovës. E shikon me vend që kryeministri vendit le të themi të shpalosë dhe të tregoj dhëmbët armiqve duke ekspozuar municionin ushtarak, i cili me sa duket sa vjen edhe rritet. Nuk tregon të gjitha, Ilir, ka dhe gjëra të tjera që nuk ekspozon, por duhet ta themi që ne faktikisht nuk po pregatitemi për luftë, nuk po pregatitemi që të kemi sulme nga asnjë shtet, dhe nga gjithë i cili mund presim të razira është Serbia, mirë po duhet themi që edhe kapacitetet tona ushtarake, po sa që është për shkak që kemi një shtet të shumë armiqor, në raport me Kosovën që është Serbia, duhet të t'i dërgojmë asaj mesazhet që Kosova nuk është në gjendjen e vitit 1998-99, dhe që edhe ne kemi ushtri dhe që edhe ne jemi të zëtë të mbrojmë vendin tonë qoftë nevoja dhe me përdërimin e të gjithë këti arsenal është duke u treguar, por edhe të tjerat që nuk i shefni ju dhe askush tjetër. Avokat, jo më kote njësa kështu bisedën, sepse gjithashtu ka qarkulluar lajmi se ashtu ishtë ndodhë në fakt kove të fundit në verit Kosovës, ka pasur patrulla, po vinë Krishtlindet, shkruhet së fundmi. Serbia, me sa duket, nuk ndalet me këto parullat e erë pasershme të cilat provokojnë, po me ajë sa i ke ndjeku zhvillimet edhe ma do mëndja shumë, edhe djerët në zbërthesh kodet, qëfar do thot po vinë Krishtlindet? Po fillimisht duhet të themi që edhe ditën e jeshme policia jonë ka bërë bastisje, dhe ka gjithë pjesë shtesë të arsenalit të këtyre terrorizve të 24 shtatoritit kaluar, që ishte sulm brutal i aranzhuar nga Serbia dhe integritetit teritorial të Kosovës, ndërsa parullat tyre janë faktikisht se për Krishtlindje ata paralajmërojnë që ketë eventualisht razira, por besoj që nuk është ndonjë gjë që ne na frikson, por janë gjëra që ata vetë vetës ja pasa më interesant të kinë se ende kanë ndonjë influencë në veriu në Kosovës, gjë që nuk është fare ashtu. Ne e di milirë që më herët për çfarë dëlloj basje që bënd të policia jonë, ata sërb lokal që janë atje të detuar nga bandat kriminale të Radojqicit, ishin të obliguar të dalin në protest, ishin të obliguar që të vënë në përdorim edhe ato sirena që tani ma nuk i kanë, sepse qeveria Kurti ja u hoqi ato, ndërsa kjo është një mesazh, për mesazh i vogël për ata se kinë se ja që më ketë grumbullime eventuale apo çfarë do që ata mendojnë, edhe pse për të Krishtlindjeve, për festa të Krishtlindjeve që është një prej festave më dhaja të krishterve, ku do në botë duhet të jenë mesazhe paqësore, jo mesazhe të acarimeve, mos themi që mesazhe të luftës. Avokat, nuk ka të reja përsa i përket procesit dialogut midis Kosovës edhe Serbisë, megjithatë kryeministri Kurti nuk ka humbur kohë, madje ka shfrytzuar mirë për të krijuar marrëdhënie të mira përsa i përket politikës jashtme, dhe këtu e kanë fjalën për mbledhjen e fundit midis dy qeverive të Maqedonisë së Veriut edhe asaj të Kosovës. Kanë qenë ndonjëherë të këqija sepse ka pasur edhe shumë komente këtyre orëve si një qeveri pro-serbe e cila ajo rrallëherë ka krijuar problematika. Të shumë të janë ata cilët kujtojnë edhe incidentin në aeroportin e Shkupit me presidenten Vjosa Osmani. Tani, nëse do të bëjmë një analizë, janë të mira apo janë të këqija marrëdhëniet midis qeverisë së Kosovës edhe Maqedonisë së Veriut? Të mira,
por besoj që është të gjithë e dim, që takimet, është takimi i dytë faktikisht në mes të dy qeverive, të qeverisë së Kosovës në Maqedonisë, dhe neve që ajo na dha më tepër është anuli i takimeve të dy qeverive shqiptare, që u anuluan nga Tirana. Po, do të vija edhe atje, pra, pa tjetër. Sigurisht që do të vije dhe kjo nuk mund të mbetet kështu. Mirë po, ne duhet të themi që takimet me të gjitha shtetet, ne qeverit tona kanë time miqësore me të gjitha shtetet në region, posa që ishtë ato të cilat me cimi të rrethuar përveç me Serbinë, sepse Serbia nuk do në asnjë mënyrë që të normalizohet situata në mes të dy shteteve me arsyetimin e vetëm apo kryesor se ata nuk e pranojnë pavarësinë e Kosovës dhe nuk e pranojnë në realitetin. Dhe realiteti është krejtësisht ndryshe që nga 12 qershori vitit 1999, kur ne u çliruam nga okupimi sërb, pastaj erdhi pavarësia jonë më 17 shkurt vitit 2008 dhe kemi thënë i lirë me qindra herë, po e themi edhe një herë, që ishte betonizimi i pavarësisë tonë me vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë në Hagë. Ndërsa raportet miqësore, raportet e mira në mes të dy shteteve të Maqedonisë dhe të Kosovës janë, themi për shkak të numrit shumë të madh të qytetarëve tanë, shqiptarë që janë rreth 40% që jetojnë në Maqedoni. Dhe Maqedonia sigurisht që ndoshta edhe nuk do sillej kaq miqësisht me Kosovën, po që se do të ishte numri i vogël i shqiptarëve që janë atje. Ajo që mua mbrin shumë dhe më duket që është jo normale, kur me lloj-lloj manipulimesh po? Pretendojnë edhe ditën e tanishme që numri i shqiptarëve në mënyra themi kështu figurative të zvogëlohet, duke joshur disa prej tyre që edhe pse janë shqiptarë të regjistrohen me komësi të tjera, duke i dhënë ndoshta prioritet të që të regjistrohen si turq apo si të tjerë, edhe pse faktikisht janë shqiptarë. Dhe besoj që ndikimi i religionit atje është jashtëzakonisht i madh dhe duket që ka ndikime qoftë nga Turqia, qoftë nga Arabia, nga kushdo tjetër, me çfarë do lloj donacionesh, me çfarë do lloj mashtrimesh themi që numri i shqiptarëve të zvogëlohet atje, por prapë se prapë nuk po mund të arrijë, sepse shqiptarët nuk mund të quhen as pakic atje, numri prej 40% ju jep të drejta të barabarta 100% me maqedonasit, dhe për këtë arsye edhe gjuha shqipe duhet të jetë në nivelin zyrtar në të gjitha institucionet dhe jo vetëm të proklamohet si diçka formale. Unë sigurisht që nuk kam ndonjë arsye të veçantë për të shkuar shpesh në Maqedoni, sepse kemi Shqipërinë dhe jo Maqedoninë të preferuar. Mirë po edhe në raste kur shkoj atje, nuk e shoh që bashkë shumë përdoret gjuha shqipe në institucione, edhe pse kjo është obligative në bazë të marrëveshjes së orit që janë më tepër se 20 vite që është nënshkruar dhe me marrëveshjen e orit është ndalur lufta në Maqedoni për shkak të diskriminimit që shqiptarët e kanë pas atje dhe që kanë edhe ditën e sotme. Duhet ta dim që numri i madh i qytetarëve shqiptar atyre ju jep të gjitha të drejtat që jenë të barabartë me maqedonasit dhe me të tjerë. Kështu që mendoj që raportet janë të mira, por edhe është diçka që normale që të ketë takime, thjesht është bërë lehtësimi edhe i vendkalimeve që tani nuk do të ketë dy kontrole anë kënd kufirve të cilët janë të hapur me Maqedoninë, do të jetë faktikisht një si që është kufiri me Shqipërinë, që kemi vetëm një kontrol në rastet të caktuara përveç sezoneve, që e kontrolon kur hymë në Shqipëri, na kontrollojnë me raste policia kufitare e Shqipërisë dhe kur kthehemi në Kosovë është policia kufitare e Kosovës dhe jo që të ketë kontrole të dyfishta dhe kjo po ndodh edhe me Maqedoninë. Në cilat për qytetarët, madje mendja e avokatit janë gjithmonë të mirëpritura, po është krijuar një ide sikur po kërkon pak elektorat kryeministri Kurti. Po që është natyra njerëzore, themi që ata që nuk janë pushtet, po të flasë për partitë shqiptare në Maqedoninë. Që të kritikojnë me vend e pa vend, qoftë kryeministri Kurti, qoftë ata që janë në pushtet, duke thënë që janë të lidhur me koalicione që si pas tyre nuk janë edhe ku me ditë sa miqësore në raport me shqiptarë, por i kemi pa deklarata dhe nuk ka me të askush tjesh pa e treguar fytyrën e vetë në momente që ka hupë pozicionin apo themi që nuk ka qenë pushtet. Nuk janë edhe ku me ditë sa të mirës ardhura deklarata të partive opozitare shqiptare në kuptimin e kritikave me vend dhe pa vend, besoj që shqiptarët duhet të jenë të unifikuar kudo që janë dhe jo që për inate qoftë të dirigjuara,
qoftë për mendime të kundërta që mund t'i kenë edhe me Zotin Kurti, me rast edhe me Diramën, po atë nuk e thon haptas sepse nuk guxojnë, duket se nuk guxojnë për shkak se ai merr pak më tepër me të mirë, po ja që mendojnë që nëse sulmojnë Albin Kurtin pa kur farë arsye mund të fitojnë ndonjë poen politik, gjë që është faktikisht autogol, kjo nuk do kur. Ata që janë pushtet dhe ata që nuk janë pushtet, po sa që është në Macedoni, që situata nuk ka qenë kur edhe që rahatshme, se shqiptarët nuk kanë pasë dhe komendit sa të drejta, më te për të themi, kanë qenë për afërsisht të drejta të mohuar, asish në i ka bërë Serbia ne këto, do të duhet që tjetë të unifikuar dhe që ta lejnë se cilin që ta përfundojnë mandatin që ka fituar me votën e lirë të të gjithve që kanë votuar partit që kanë qenë opozitë dhe tani janë në koalicion me partit Macedonasi, sepse kështë është loja në demokraci. Nuk ka ndonjë, nuk është zbuluar diçka më e mirë se demokracia, dhe pse demokracia është loj e numrave. Kush ka numra më tepër, ai është në pushtet dhe kush punon më mirë, radhën mund ta ketë faktikisht që ta marrë pushtetin në zgjedhjet e ardhshme. Avokata, është shqetësuese marrëdhënia midis kryeministrit Rama dhe kryeministrit Kurti, s'ka më mbledhje qeverie. Duket se bashkëpunimi nuk është intensiv. Po, sigurisht që është shqetësuese, por jo të nivelit të komedi çfarë, për shkak se edhe Rama, edhe Kurti janë përfaqësues të qeverive, por nuk janë përfaqësues temi që mund të bëjnë diçka dame në raportet të mos themi vllazërore, sepse ne jemi më tepër se aq, sepse jemi një këmbë dhe jemi një. Ndërsa ai që ka ndërprer, që i ka ndërprer takimet e rregullta të dy qeverive ka qenë Zoti Rama. Dhe besoj që do duhet të ishte iniciativa e tij, posaçërisht kur ai në shumicën e rasteve në raport me Albin Kurtin e luan rolin sikur të ishte vllau i madh, dhe vllau i madh do duhet që të lëshonte pesë dhe të jep iniciativa që këto raporte, faktikisht këto takime të dy qeverive mos të mbetin si e kaluar, por që të vazhdojnë, sepse pa marrë parasysh që jemi dy shtete, jemi një këmbë, gjithmonë ka mundësi dhe ka dhështë e nevojshme që të zhvillohen dhe të përparojnë raportet në mes Kosovës dhe Shqipërisë dhe Anasjeltas, sepse për shembull ne nuk mund të kuptojmë që me rastet caktuara kemi aty me dhjetra e dhjetra maune që presin që mallrat të hyjnë nga porti i Durrësit, nga porte të tjera, nga Shqipëria për të hyrë në Kosovë, janë çështje birokratike që fare letë mund të zgjidhen. Dhe besoj që shumë shpejt do të duhej që të organizoheshin këto takime të anuluara pa asnjë arsye dhe ka qenë fatkeqësi faktikisht e jona që në ditën kur janë anuluar takimet që para mes të dy qeverive, ja të Kosovës dhe të Shqipërisë, në Gjakovë ka qenë e parapame, janë kidnapuar ditën e njëjtë tre policëtarë në territorin tonë nga ana policisë sërbe. Pastaj ka qenë në maj të vitit kaluar, pastaj ishte faktikisht përveç rëmbimit që u bë, ishte rrahja brutale e pjesëtarëve të KFOR-it, sa që e pregaditën këta kriminalë sërb që të bëjnë sulm terrorist, sepse nuk patën pasoja, dhe sulmi terrorist ndodhi në shtatorin e kaluar. Sa më tepër që shqiptarët janë të unifikuar, ajo që do të duhet t'ja trim dhëmbët Serbisë, por dhije që Shqipëria nuk mundet pa Kosovë, Kosova nuk mundet pa Shqipëri, se jemi një. Kështu që janë çështje individuale, besoj që nuk duhet i marrim shumë. Po pra, avokat, a ka një konflikt apo nuk ka një konflikt? Se kryeministri Rama thotë, jo, unë komunikoj me Albin Kurtin. Ky i fundit as nuk shprehet pozitivisht, as negativisht, nuk e kuptojmë se çfarë ka ndodhur. Është personale midis dy kryeministrave? Rama shpesher paraqitet, themi kështu, edhe aq shumë miqësor me Zotin Kurti, posaçërisht në takime, themi, ndërkombëtare, sa që unë besoj që ai pretendon që të jetë alfa dhe omega në Ballkan, dhe ne sigurisht që na dhem raportet shumë të mira që i paraqet, po ku kështu Zoti Rama me pasusin e Miloševićit që është presidenti i Serbisë Vučić, sepse lufta në Kosovë nuk ka ndodhur në kohën e Gjergj Kastriotit, ka ndodhur para 25 vite dhe vartë e luftës janë ende të hapura dhe do të metin përjetësisht, por paramendone ata të cilve janë vra familjarë dhe shohin që raportet të krijojnë të mira në mes të Edit Rama dhe Vučićit, i cili ka qenë ministër në kohën e Miloševićit kur ka ndodhur në Kosovë. Dhe paramendone i lirë që ne kemi të vrarë, gjithë e di, mbi 5.000 qytetarë civil shqiptarë, kemi mbi 1.400 fëmijë të moshave të vogë vrarë, dhe edhe ditën e sotme që janë më tepër se 25 vite prej fundimit luftës, kemi mbi 1.600
persona të zhdukur të cilat i ka marrë Avokat, Serbia. E kuptova, dhe po, e kemi bashkëbiseduar edhe herë të tjera këtë qëndrimin e kryeministrit Rama kundrejt presidentit Aleksandar Vučić. Po, në gjykimin tënd, si duhet ishte qëndrimi i kryeministrit shqiptar? Se tani jemi në epokën kur gjërat zgjidhen me diplomaci apo edhe qëndrimet mbahen nëpërmjet kësajt. Besoj se nuk prisni që ti qëndroj vrentur edhe mos i hapi as dorën presidentit serb Aleksandar Vučić, kryeministri Rama, apo jo? Këllarës që është ata edhe armisë kur kanë ndonjë protakon të avënin po, dhe i zeve. Pra ndaj them, tani, cili me ndonë se duhet ishte qëndrimi kundrejt Vučić? Jo, më se Rama të i kalën dhe nuk ka Rama probleme me Albin, Rama ndonjën ka probleme me vetë vetën. Ju paramendoni që zëti Rama ka bo papdi kundër Ramush Haradinaj, në kohën kur ka qenë kryeministër. Do të të gjërat të cilat nuk sfjegohen, sepse ata ndonjëre duhet në dhelojnë e fëmive. Ky thot që në takimet që kanë qenë në Gjermani, në Munich, sa e di kudo që kanë qenë, është biseduar çështja e Trepçes, si pas Ramushit është në dishka tjetër, si pas Ramës dishka tjetër, pastaj ku ke pa një kryeministër, pa dit një kryeministër tjetër, e të cilët janë vëzër, kështu dhe pastaj pas asaj e tërhin pa din dhe duen pra. Sepse, unë mendoj që është, themi kështu një ignorancë të tale, e atyre që bëjnë gjërat të tila, sepse do duhet kishin shiltar të tyre juridik, dhe që të parandalion skandalet të tila, sepse paramënone, e bëni pa di pasaj e tërhejt. Dhe pastaj, që të dy japin deklarata të mitësore për njëri tjetrin, thuja se u harrua, ajo nuk harrohet, dhe pastaj e kanë në shënjestër që të dy Albin Kurtin pa kur farfaj. Albini është në të drejtën e vetë, e ka kthy sovranitetin e Kosovës dhe Edi Rama nuk ka bërë asgjë, as për ndaljen e gjykatës speciale, të cilën e vajton pastaj pasi që nuk bëri asgjë, sepse ka mund vjen në parlamentin e Kosovës vitin 2015 dhe ndoshta fjala Edi Ramës do të ishte ndoshta e mirë që deputet tanë të këfjellën, sepse nuk kanë qenë bashmirë, në kohën kur kanë votuar një gjykatë antishqiptare, sepse ka përfshirë dhe teritorin e Shqipërisë, kinëse për ato pretendime të rrejshme për trafikim të organën njerëzore, dhe në momentin kër e marin ish presidentin Thaçi dhe dërgojnë në Hagë, në gjykatën speciale, pastaj kythë thurë, themi kështu, e lëzhe, fjalë të mira për te, por diken duhet të duash kër është keqë, sepse kër është mirë, nuk ka nevoj asë të ndihmojnë dikush me kshila dhe me asë tjera. Kështu që, është pak sa nga cimu se dira, por na e nja falim. Qarë, shpresojmë shumë që marrëdhëniet me disë dy kryeministrave të përmirsohen, po kam e një pyetje të fundit, të lutem sa më shkurdimisht, në mandatin e arqëm nëse do të fitoj kryeministri Kurti, me gjithë se spoja bëj këtë pyetje se e di që do më thoni po, do të shbëhet gjykata speciale? Jo. Qëta nëse fiton Albin Kurti, fshije prej pytjes. Do të të supozojë që se ke bërë nëse. Po mundesh me bërë pytje nëryshe. A do të fitoj Albin Kurti këtë rallë, më tepër se 51% që në besoj që po, apo jo, kjo është pytja. Po për nëryshe, me qenë pak sa më serios, gjykatën speciale nuk mund të ashbëj Kosova. Gjykatën speciale mund të ashbëj vetë të ashbëjnë. Vetëm Shtetet e Bashkuarat Amerikës, sigurisht në bashkëpunim me Shtetet e Bashkimit Evropian, sepse Shtetet e Bashkuarat Amerikës janë sponsori kryesor, dhe në momentin që ndalen lek, nuk ka ma gjykatë speciale. Por pastaj... Dakord, a ka e zauruar misionin, duhet them, pra, brënda mandatit tjetër 4 vjeqara, do të zhbëhet, do të përfundoj? Jo, definitivisht jo, nuk ka mandat gjykatë speciale. Jo, thash, a e ka përfunduar misionin e saj gjykata speciale, pra në 4 vitet e ardhme të mandatit të supozuar si pas ju që do të ketë kryeministri Kurti, do të mbyllet? Nuk ka lidhje mandati i 3 apo i 30 i Albin Kurtit me gjykatën speciale, sepse gjykata speciale është diçka që na ka fluturuar prej duarve, dhe që e kanë votuar 82 deputet fatkeqësisht në vitin 2015 dhe pse Albini dhe Lëvizja Vetëvendosje i ka lutur me meshe, me shpirë që mës ta votojnë dhe për mës pas keqë përdorime kanë dalur kresh nga sala. Po, kjo është e qartë. Po, sa do da ketje gjatësin, avokat? Sepse ne edhim specifikën e kësa gjykate. Gjatësin nuk e vendosë pushteti apo kryeministri arshëm i Kosovës kush dhe që tjetë edhe pse dhjetë që është Albini. Edhe kjo është e qartë, prandaj u pyeta, brënda mandatit e arqëm, a du të krye emisionin gjykata speciale?
për cilën është ngritur. Nuk ka, nuk ka të bëjë me mandatet qeveritare jo. Të Republikës së Kosovës. Qeverit... Në speciale në asnjë variant, sepse kjo është ligj. Do thotë, ata e kanë lënë që sovraniteti i Kosovës, sovraniteti pjesërishëm juridik, kaloj në një shtet tjetër, dhe me këtë faktikisht Kosova nuk ka kurfar ndikimi. Vetëm në punë kanë lënë Kosovës, është që ti paguaj me miliona, miliona euro, avokatët cilët ata i përzgjedhin atje për mbrojtjen e tyre, edhe pse deri më tani janë për rreth 30 milionë euro, dhe nëse gjykata speciale vazhdon kështu me tempon qysh është duke punuar, është shumë e ngadalshme, mund të shpenzime me qindra miliona euro për Kosovën, për buxhetin e Kosovës. Por çështje krej tjetër. Mirë, po pa marr parasysh kush është në pushtet, pa marr parasysh kush është president, kush është kryeministër, pa marr parasysh do të gjitha variantat që mund t'i merresh, ndikimin gjykatën speciale është zero, qofti Albin Kurti, qofti i, qofti yti. Avokat, përshëndes, faleminderit për kohën. Faleminderit. Kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informacioni. Do t'ju kujtoja se për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play. Përshëndetemi këtu, faleminderit për momentin. Sporti më i famshëm në botë në cirkuitin e radhës. Një mbrëmje